Kryetari i komunës së Ferizajt Agim Aliu i shoqëruar edhe nga deputeti i kuvendit të Kosovës Elmir Eqica, drejtori i urbanizmit Lulzim Aliu, drejtori i infrastrukturës Arber Bityqi si dhe shefi kabinetit të ministrit të shëndetësisë Ardian Ferizi sapo janë kthyer nga një vizitë 4 ditore në Britaninë e Madhe. Kryetari i komunës së Ferizajt thotë se kjo vizitë është realizuar me ftesën e qendrës për hulumtime dhe studime të Universitetit të Sheffieldit dhe të vetë qytetit të Sheffieldit dhe Leedsit me ndërmjetësimin edhe të legjendës së futbollit anglez Brian Dean, mbështetës dhe mik personal i kryetarit të komunës Agim Aliut. Qëllimi i kësaj vizite ishte prezantimi i projekteve të komunës së Ferizajt për mundësinë e financimit nga investitorët anglez, si dhe krijimi një klime të përshtatshme ndërveprimi mes bizneseve të të dyja vendeve në fusha të ndryshme. Jemi takuar me kryetaren e Leedsit, zonjen Jenn Dawson, ku kemi pasur një takim shumë të rëndësishëm dhe takim tepër impresionues nga ajo që kemi pasur si pjesë e bashkëbisedimit. Gjithashtu në kuadër të qytetit të Leedsit, ne jemi takuar edhe me zotin Martin Farrington, drejtor i zhvillimit dhe i urbanizmit në Leeds, si edhe me zotin Jan Williams, drejtori i odës ekonomike të regionit të Leedsit. Sa për djenin tuaj dhe të qytetarëve të komunës së Ferizajt, Leedsi është regioni i tretë për nga numri dhe për nga fuqia ekonomike në Mbretërinë e Bashkuar, dhe kjo tregon edhe më së miri rëndësinë e takimeve që kemi pasur në qytetin respektivisht në Leeds. Dhe sigurisht se ne diskutuam për mundësitë e bashkëpunimit të fushave të ndryshme në mënyrë të veçantë që të kemi takime të ndërsira në mënyrë të veçantë për bizneset, edhe për bizneset britanike, por edhe për bizneset tona, që të shohin mundësitë e bashkëpunimit në fushat përkatëse, në fushat që ata mund të gjenë si veprimtari të përbashkët. Pra, ne do jemi lehtësues dhe ky ka qenë vetëm një inicim, një fillim e një bashkëpunimi mes të komunës Ferizajt dhe qytetit të Leedsit, respektivisht të regionit të Leedsit, dhe unë duat falenderoj në këtë rast edhe ata që në kanë në mbështetur, për mjë të veçan duat falenderoj edhe kryetaren e Leedsit, zonjen Jane Dawson, por pashtu edhe të odës ekonomike dhe gjithë ata që në kanë bërë një pritje jashtëzakonisht e mirë dhe kanë qenë krejtësisht të hapur për mundësit e bashkëpunimit në të gjitha fushat. Kryetari Aliu tregoi se gjatë vizitës në Britaninë e Madhe, delegacioni Ferizajas vizitoi edhe qendra të rëndësishme universitare për të iniciuar bashkëpunime të dobishme për Ferizajnë dhe për Kosovën. Po ashtu siç e përmenda, kemi pasur një takim shumë impresionues në një qendër tepër interesante, në një qendër tepër të rëndësishme, jo vetëm për Britaninë e Madhe. Ju e dini, Universiteti Sheffield është një prej universiteteve më të vjetra në botë, me kapacitetet të jashtëzakonshme, dhe në kohët të saj ne kemi pasur një takim ku jemi përgjigjur dhe kemi kërkuar në të njëjtën kohë si bashkëbisedim për investimet që duhet bëhen në Ferizaj, po edhe në Republikën e Kosovës, sepse kjo qendër përfaqëson shumë më shumë. Dhe aty udhëheqës i këtij takimi, në të cilin kanë prezentuar biznese të shumta që bashkë kooperojnë në kuadër të këti institutit të për të rëndësishëm në kuadër të Universitetit të Sheffieldit, ka qenë në zoti Richard Caborn, që dikur ka qenë deputet i parlamentit të Anglisë dhe ish minister i tërktis dhe industris për vite me radhë në kohën e kryeministrit Tony Blair. Pra ka qenë poshtu kjo një takim shumë i rëndësishëm, kur edhe ata kanë shfaqur interesimin që të vinë dhe të investojnë edhe në komunën e Ferizaj, po me theksë veçantë edhe në Republikën e Kosovës. Kemi pasur takime edhe me operatorë të ndryshme ekonomik, po çështje të ndryshme që njërin prej tyre do të kisha veçuar që ka të bëjë me biomasat, sepse ishte interesi jonë që ne të takohemi me një kompani të tillë për faktin që zhvillojmë projekte të tilla që kanë të bëjnë me energjinë në qytetin tonë, një të veçantë pasi që ne përfaqësojmë Ferizajt, dhe do shohim mundësitë pra të bashkëpunimit të së përket edhe kësaj fushe.
Gjatë takimeve të shumta në Britaninë e Madhe, kryetari i komunës së Ferizaj Tagim Aliu potencoi se ka pasur rastin që t'u shpjegoi gjerësisht investitorëve të mundshëm anglez ligjin për investime strategjike që aplikohet në Kosovë e i cili ofron siguri dhe procedura të favorshme për investime të qëndrueshme. Ligji për investimet strategjike është ligj që është miratuar kohëve të fundit, nuk është ligj që është miratuar herë dhe pikërisht duke pasur parasysh pengesat, të cilat kanë ndodhur në të kaluarën. Ka lindur ligji për investime strategjike. Dhe tash ky ligj është tepër i favorshëm për investime strategjike, dhe unë po përmend vetëm një rast edhe që lidhet edhe me arsyeën e pasgjedhjes së çlimit edhe të ekipës që unë e kam pasur në këtë vizitë. Nëse fjala po bie është një investim strategjik i një rëndësie të veçantë e që është në partneritet komun dhe qeveri e Republikës Kosovës e që lidhet me investimet strategjike, ligji e parasheh që në kodrë të komisionit ndërministror të jetë edhe kryetari i komunës si pjesë e vendimarës. Pra, kjo është ndryshimi. Më herët nuk ka ekzistuar kjo, tash dhe më thonë përveç ministrave për gjegjes për fushat e caktura që kanë të bëjnë me interesin e një investuesi hipotetik, duhet jetë pa tjetër edhe kryetari i komunës në të cilën bëhet praktikisht e investim. Pra, ka kushte të tjera dhe legislacioni po përparan, po edhe infrastruktura gjithnjë është edhe më stabile dhe sa i përket energjisë, kjo nuk do të thotë që nuk ka probleme, kjo nuk do të thotë që nuk ka sfida, kjo nuk do të thotë që nuk ka probleme të burokracisë, kjo nuk do të thotë që nuk ka probleme të transparencës, por siguria e investimeve është pikërisht e kundërta e këtyre. Por zgjidhja e këtyre sfidave, zgjidhja e këtyre problemeve, menaxhimi me transparencë i investimeve, dhe unë po besoj se gjithë kjo në pasaj dhe të ketë rezultatet e duhura. Krahas bisedave që u realizuan dhe takimeve në fushën e çështjeve socioekonomike, nuk është lënë anash edhe bashkëpunimi në aspektin sportiv. Kryetari Aliu tregoi se pati rastin të vizitoi edhe klubin e futbollit Sheffield United, ku me udhëheqës të këtij klubi u bisedua për perspektivën e sport, gjithsesi perspektivën e futbollit Ferizajas. Gjetjen e mundësive më të mira të bashkëpunimit për të hapur një kapitull të ri të sportit Ferizajas, respektivisht futbollit Ferizajas.